Katrin Zymberi, Radio Televizioni Dugagjini. Po bëni dakord për shumë marrëveshje mes Kosovës dhe Shqipërisë, mirë po, a ka një mendim unik dy kryeministrat shqiptar për problemin e Kosovës dhe Serbisë? Dhe një çështje tjetër është se cilë është qëndrimi i Shqipërisë sa i përket Ballkanit të Hapur, dim qëndrimin e Kosovës, i cili është kategorikisht kundër Ballkanit të Hapur, dhe së fundi kemi parë mesazhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilat thonë se pa përfshirjen e gjashtë shteteve nuk mund të ketë Ballkan të Hapur. Tani, mendimi i Shqipëris, mendimi i kësaj qeveri, mendimi im lidur me Kosovën dhe Serbin nuk është as sekret, as i panjohur. Është i njëti mendim që unë e kam shprehur qysh në kryet herës edhe në mes të Beogradit. Nuk ka ndryshuar. Në këtë pikë s'ka asnjë dilemë. Për sa i përket Ballkanit Hapur, kemi sigurisht dy qasje, qëndrime, opinione të ndryshme. Por ana tjetër duhet edhe ju edhe gjithë të mësohen me faktin që mund mos mendojmë njësoj për të gjitha gjërat, por kjo nuk na pengojnë që të vendosim gjitha forcat për të bërë së bashku gjërat e duhura në funksion të ardhmes të dy vendeve tona. Kështu që mendoj që këto opinione të ndryshme në raport me Ballkanin e Hapur nuk përbëjnë asnjë pengesë për të fuqizuar marrëdhëniet mes nesh. Dhe nëse do më lejoni të referohem Shqiponjës me dy koka, është një trup i vetëm ku njëra kokë sheh nga njëra anë dhe koka tjetër sheh nga ana tjetër, por trupi qëndron drejtë. Që do thot Shqiponja është krejtësisht e informuar vizualisht në 360 gradë. Prandaj mos keni asnjë dyshim se Shqiponja me dy koka rrezikohet që të kapet në befasi nga njëra anë apo nga ana tjetër pasi i kontrollon me sy të dy anëve. Asnjë shqetësim për këtë dhe mendoj që është një vlerë shtuar në këtë rast, në këtë periudhë të historisë sonë që jemi shqiptarë me dy koka. Kur vjen dita që jemi shqiptarë me një kokë, rreziku është që të kafshojmë veten më shumë se sa sot që nuk e kemi këtë luks dhe nuk e kemi as këtë qëllim. Kështu që unë personalisht jam optimist për zhvillimin e marrëdhënieve tona, jam optimist për këndvështrimin strategjik, por edhe për angazhimin që kemi vendosur bashkarisht në funksion të këndvështrimi për sa i përket marrëdhënieve tona. Për Ballkanin e Hapur është një debat i hapur mes meje dhe Albinit dhe mos prisni kurrë që mes meje dhe Albinit të gjitha debatet janë mbyllura, se pastaj bie që ne të ndryshojmë emrat edhe të mos jemi ata që jemi. Nuk është fiziologjia e një marrëdhënie mes njerëzish që nuk rrin dot pa menduar edhe e kanë problem po të mendojnë njësoj për të gjitha gjërat.